dhe të të kështë aplikacion të në bëshë më Prishtinë, për të se shpeshe në ka rastisme që me orë dikush një person që është turist ose një person që nuk e një Prishtinën, edhe me në pyth se ku të gjindë dhe një vend, një vasen, ose ku me bu një aktivitet caktum. Fëllimir të këtë të syna, është nevojë që ka posë Prishtina një për një aplikacion të tila, kemi bu aplikacion. Aplikacioni është përvan të të prej burimeve kryesore që i duhen. Aplikacionit është anglisht dhe shqip, është vida që anglisht shumë karakteristike, me në fjallë të është një lojt dictionary, që në 40 fjallët matë të cishme, në rëmë shqipët për kymen anglisht, është hotelleria, ndoshta është pjesa kryesore e aplikacionit, ku mund të shme zgjedh hotelet. Shau një hotel kryesore, që mund të shme normalisht një fir hotelet, mund të shme book hotelin, që shkon direkt në booking, ose me vizitu web faqën, dhëtët. Kur e fir hotelin, shkon direkt në antilje. Mande është një pjesë tjetër e rëndësishme është jenë emergjensat, që në momentin që prekët butoni me njerë e hëndë atyje. Është gjithashtu edhe harta që funksionon në anë të Google Maps, të ata jam që përshme në direkt për jetë. Që shkar kohë si jenë? Në Facebook. Që shkë, a ti shkë është një alë, shkë një alë të vetës të shkar kime, a më një me shkar kime direkt me QR code, me QR code, për shambë. Në aeroport, është shumë e rëndësi për turista, për shambë, vjenë turiste në aeroportit, për shambë, është Prishtina me. Ta shë ajde i sa atin me lypa aty, e merë me QR code e shkarton direkt. Më honi edhe qatë me pasë edhe si shortcut direkt të aplikacionit e ju. Nështë ta si kemi mësu alë, nështë ta mësu alë, nështë ta mësu alë, nështë ta mësu alë, ose për shembull, vin tash, ajo është puna e advertising, ajo është puna e reklamës. Mund të për shembull aplikacioni reklamë ose hoteli ose